Rezultatet para prakë të zgjedhjeve presidenciale që u mbajtën të dielën në Maltezin nxjerrin fituesish kryeministri Milo Đukanovic, i cili fitoi 53.5% të votave. Ndërkaq kandidati i mbështetur nga shumica partive opozitare në Maltezin Mladen Bojanić radhitet i dyti me 34% të votave. Komisioni zgjedhor shtetëror dhe ai vendor theksuan se zgjedhjet u zhvilluan të qeta dhe pa ndonjë parregullsi të theksuar. Sekretarja Këshillit Komunal Zgjedhor Vesna Gaçeviç vuri në dukje se në komunën e Ulqinit me shumicë shqiptare, më së shumti vota mori kandidati i partisë në pushtet Milo Đukanovic. Në komunën Ulqin, Marko Milačić ka fitu 71 vota. Mladen Bojanić 820 vota. Hasbija Kalač 54 vota. Vasilije Miličković 32 vota. Dobrilo Dedejić, Dumdejt vota. Draginja Vuksanović, njimi je i čin vota. Eve Milo Đukanović, štetmi trećine 53 vota. Zonja Gaçeviç teksoj se në komunën e Ulqinit zgjedhjet u zhvilluan të rregullta dhe konform ligjit të paraparë. Na gjithë ditën s'kena pas asnjë ankesë. Krejt ka qenë rregull me ligj që është parapane. Zgjedhjet e së dielës janë të para që kur vendi u bashkua me NATO në vitin 2017 dhe shihen si një provë për orientimin evropian të vendit. Mali i zi ka qenë i përfshirë në ngjarjet konspirative në prag të zgjedhjeve parlamentare të 16 tetorit të vitit 2016, ku policia malezeze arrestoi 27 shtetasep të akuzuar për përgatitje të sulmeve të armatosura ndaj institucioneve shtetërore në vend. Grupi organizuar i cili ishte formuar në territorin e Serbisë, Rusisë dhe Malit të Zi, kishte për qëllim vrasjen e kryeministit të atëherëshëm Đukanovic dhe marrjen e parlamentit nga ana një partie opozitare pro-serbe në Maltë të Zi. Për Zërin e Amerikës nga Podgorica, Ali Salaj.